opozitës shqiptare fatkeqësisht shkon në parlament për të shpartaluar, ashtu si që është shpartaluar vetë, për të shpartaluar dhe institucionet më të lartë të këti vëndi, nuk bën detyrën që qytetarët e këti vëndi kanë besuar në përmjet votës së tyre dhe do të bëj pis çdo si përmarje apo çdo lloj iniciative si edhe kjo e qeverisë shqiptare, që është iniciativë që fund ditës i shërben dhe atyre, pra i shërben dhe opozitës. Kur do ishte detyra, Peren? Detyra atyre do ishte që të bëni një punë profesionale. Gjithçka që ata mendojnë se ka të bëje me problematika në lidhe me këtë procedurë, në lidhe me këtë investim, duhet të ishte bërë në mënyrë profesionale, jo me klithma, bërtit me akuza, me baltosje, ashtu si që fatkesisht nuk duhet fatkesisht e bën kjo opozit, rëndomt, dhe prandaj është shumë, po si që duket e ka strategji për të heqë vëmendjen nga... Spati klithma nga Rama, thua, Fara? Jo, Rama nuk klith. Rama ishte i qetë, spati asin klith. Jo, nuk thashë ishte i qetë, nuk klith. Rama nuk klith, ka një gjuhë shumët përpunuar sësa, qartësisht më përpunuar sësa ata që ka për balë. Sigurisht që ka reagimit e ti politike, sigurisht që me të drejt, me barën e përgjithsi që e ka mbi shpatula, do përgjigjet, përshkak se, do jo përgjigjet, përshkak se do ushtroja të funksion që i ka ngarkuar po qytetarët. Nërkohë që opozita shohim ka vite që nuk e bën këtë detyrë, pra harrojmë që në fund ditës kanë marrë në mandat për t'i përfaqësuar në institucion më të lartë rregullisë së Shqipërisë. Dhe nuk është kjo opozita. Jo, thjesht teknike, sepse në fund ditës në të uri e funksionata. Ti mundesh ta bësh të ritëm dinamik. Kam në lidhje të drejtë për drejtë nga parlamenti i Shqipërisë, zonjën Tabaku. E kam? Mirëmbrëma, zonja Tabaku. Mirëmbrëma, Jorit. Po, po, këtu jam. Po. Mirëmbrëma, Grida. Mirë se erdha. Mirëmbrëma. Urime së pari, suksese dhe me kratleta. Faleminderit edhe juve. E ndërpreva Plarentin, sepse tha opozita s'po bën detyrën edhe, s'po bën detyrën për të qartësuar ekonomikisht portin e Durrësit si investim dhe çdo gjë tjetër, ndërkohë që për para se të ta japë fjallën, pa tjetër ju edhe se njoje qështje së integrimit dhe investimeve të BE-s, mund në thoni dhe diçka për 28 milionët të cilët janë kanceluar nga instrumenti WBIF. Po, në fakt nuk po e kuptoja se u lidha pak më vonë se kush ishte zotëria që po fliste. Plarenti e di shumë mirë se si e bëjun detyrën, ka qënë në Komisionin Hetimor të Inceneratorve dhe ka parë se si bëhet skrutinimi dhe mbikëqyrja